po? Ayaw mo po. Kung kando po? Iyan ang kong pukalo. Titinig ko yan? Chikis to. Para sa pita ulit po. Kung pukalo na. At ato to ang tagnay. Vet mag ka telefonen alla kan. Jemi këtu në emergjencë, bëhet fjalë për një grabitje. Është një vojzë këtu, cilin dy persona ja kanë marrë telefonin edhe kanë rre. Për momentin jemi në kërkim dy persona, cilët e kanë kryer një grabitje, dhe më thonë, kanë vjedhë një telefon i vojzës dhe kanë rrejtë. Telefona aqui. Olha aqui, zero. Tjetër, shë aqui. Tjetër. Për të vete e njërë. A që ti durë në? Që ti durë në? Se vë, habikon. Habikon. Marë i gjithë. Shafke, dhe një arë. Pide e mësani. Qëtë më poshtë? Se të duhë. Lidhëmi duhë. Ma kur të dhe të lidhëmi. Të dhe shuj. Dhe të. Lima kontrol, sektori 4. Lima kontrol, sa për njoftim i kemi ndalu dy persona, dy shumë cilët kemi gjithë edhe orën të ta. Gjatë trosit më pashëm që ka ndodhë në emergjensë lidhër me grabitjen, duke patrulluar kemi hosë tre persona, cilët janë dyshuar për rostin, dhe të këtë cilët është gjithër orën, shtu që personat e dyshuar e shëqërujmë stacionin policinë. Si është gjendja e pacientit? Pacientja është marrë nga ekipi, është marrë në vendin e gjarës. Përgjithsisht, pacientja ka qenë fillim me shqetësuar, ka qenë e plëksht. Ka një lëndin në kukë, vërëjit një lëndin kukë një amatëm subkutonë, për të është një amatëm me shqetësien lëkurës. Pacientja pas terapisë që ka marrë, për të është përgjithsisht stabile, mos përfundimit terapisë, pacientja më të lirot në shtipit. Pas bisedës me viktimën në emergjensë, ne kemi dollur me njëherë në kërkim personat dyshuar, ku si pas përshkrimit të viktimës që ka dhënë personat dyshuar, kemi hasur në dy persona, ku njëri për tyre ka tentuar të ikë, dhe ne kemi arritur të kapim atë, ku gjatë kontrolit, tek ai është gjetur një pistolet, orëm zjore, dhe dy thika, orëm breta.